Të Republikës Kosovës bashku me familjarë të pagjitur e të pashëndim dhe mbjen një të kua dhe të përqujmë një mesaj i cili është mesaj human dhe mesaj i paqës se këta njerës në mungojnë në mungojnë gjithë institucionet të Republikës Kosovës në mungojnë neve si familjar dhe një të kua dëshirojmë që duke e apër këtë përmendore për kujtimet dhe zhlembje sonë nacionale, dërgojmë edhe një mesaj human dhe ka ta cilët ende i majnë këta trupat pagjitur, është momenti i fundit të këthejen ata në tokën e vetë, të këthejen prangjirit të tyre familjarë, për arsye mjaftë ka qenë padrejsi këto 16 vite. Sot dhe morëm pjesë në lisansë të kuvendit për të shënuar këtë ditë, por nuk do të alëm vetëm e këte, do të vazhdojmë edhe më tutje që të punojmë në mënyrë që të identifikohë njerëzit tanë që janë humbur dhe nuk janë gjetur akoma, të kthehen në gjuhën e familjeve të tyre, të marrin përgjegjësinë para ligjit dhe para drejtësisë gjithë ata që morën pjesë në masakrat në zhdukjen e familjarëve tuaj, madhashurve tuaj. Thank you.